Familia Iberhysaj nuk ka lejuar të fillojnë punimet për ndërtimin e një kompleksi banesor në qendër të Deçanit. Punimet janë penguar me arsyen se prona ku është parapar ndërtimi është në kontest gjyqësor. Pasi nuk lejuan të fillojnë punimet, banorët bashkë me afaristin e ndërtimeve shkuan të konsultohen tek udhëheqësit komunal për të gjetur një zgjidhje. Kryefamiliari Avdyl Iberhysaj tregon për kallëzo.com sepse nuk lejuan fillimin e punimeve. To ka është e jone. Jo që pretendojmë, por ne është e jona. Se sigurisht mes kishin e jona, ne s'kishim pretenduar. Kështu që gjykata është në procedurë sipër. Dhe alan nuk ka pru kur farë vendimi. Njëri nga faristët privat që erdhi në vendin e ngjarjes u tha protestuesve se ai ka vepruar sipas të gjitha procedurave ligjore. Po ashtu palës ankuese i tha se nuk është në kontest me kompaninë e tij, por me komunën e Deçanit. Unë nuk kam asnjë kontest me. I kontaktuar nga kallëzo.com nën kryetari komunës Sami Cacaj tha se pronari i tokës në fjalë është komuna e Deçanit. Ai tregoi se me palët ka arritur kompromis që punimet të shtyhen për pak ditë. Kurse Avdyl Iberhysaj tha se në pronën në fjalë do të lejojnë të bëhet park për qytetarët, por jo edhe kompleks banesor. Ne sot në mënyrë unanime, si jemi shumë bashkëpunar, kemi thonë, ne të mbarohet midis qendrës një park që na përmeshkon. Po lejojnë. Po lejojnë një park për qytetarët. E këtë qytetit. Ja, për banesa jo. Banesa jo.